Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Tre policët të Kosovës që u kidnapuan rreth 2 javë më parë nga forcat serbe afër Leposavicit, pritet të arrijnë në Kosovë përmes pikës kufitare në Merdar, pasi sot u liruan nga qendra e paraburgimit në Kralev. Sekretari i Zyres Ndërlidhëse të Kosovës në Beograd ka publikuar foton e tre policëve pas vendimit për lirim. Lirimin e tyre ka konfirmuar dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Edhe pse jemi të gëzuar që ata kthehen në familjet e tyre, ky rëmbim konsiston në një shkelje të rënd të drejtave të njerëzit dhe duhet qortuar. Agresioni serb duhet të mbajë përgjegjësi, ka shkruar kryeministri Kurti. Pas lirimit të policëve, ka folur edhe prezidentja vendit Vjosa Osmani, e cila falenderoi shtetet e bashkuara për punën që kanë bërë për lirimin e policëve që u kidnapuan disa ditë më parë në barë të Leposavicit. Shpreh falenderimet e përzemërta për gjithë punën që kanë bërë shtetet e bashkuara të Amerikës për lirimin e tre policëve të Republikës së Kosovës, të cilët po mbaheshin të kidnapuar pas aktit të agresionit që Serbia kishte kryer ndaj Republikës së Kosovës, siç e dini tashmë ata janë të lirë dhe duke u kthyer tek Republika në Republikën e Kosovës dhe tek familjet e tyre. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi ka reaguar në lidhje me lirimin e tre policëve të rëmbyer nga autoritetet serbe 2 javë më parë. Krasniqi shkroi se vendimi është i vonuar, por lajmi mirë për familjet e tyre. A i falenderoj të gjithë ndërkombëtarët që u angazhuan dhe luajtën rol vendimtar në këtë proces. Edhe Kryeministri Edi Rama i ka konsideruar si lajm të vonuar, por gjithsesi lajm të mirë. A i ka shtuar se është lajm i shumë pritur nga të gjithë dhe se tani duhen zgjidhur edhe nyjet e procesit të normalizimit përfundimtar mes Kosovës dhe Serbisë. E ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla ka reaguar pas lirimit të tre policëve kosovar që u rëmbyen në Veri. Ai tha se Serbia po vazhdon me lojrat e saj, pasi ndaj policëve është ngritur një akt akuz. Sveçla shkroi se përndjekja e policëve do të vazhdojë në liri. Prezidentja Vjosa Osmani takoi guvernatorin e shtetit të Iowas, Kim Reynolds. Pas takimit, Osmani dhe Reynolds nënshkruan marrëveshjen e marrëdhënies së shteteve si motra dhe bashkëpunimit me syre. Të dy zonjat theksuan raportet e mrekullueshme dypalëshe dhe thellimin e tyre të mëtejmë në të ardhmen. Në takimin ton të përbashkët, diskutuam raportet tona dypalëshe për gjatë viteve, dhe fushat në të cilat do të punojmë për ta thelluar tutje bashkëpunimin dhe partneritetin ton, i cili po rritet çdo ditë e më shumë. Sot me nënshkrimin e marrëveshjes në mes të Republikës së Kosovës dhe shtetit të Iowas, ose the Hawkeye State, siç njihet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dëshmuam edhe njëherë për kushtimin ton për të hapur kapitull të ri të bashkëpunimit dypalësh. Marrëdhënia jonë speciale është ndërtuar në një themel të fort, të ndërtuar në një në partneritet të sigurisë nërmjet Gardës Kombëtare të Iowës dhe Forcës së Sigurisë së Kosovës që vazhdon të lulëzoj edhe tani. Në 2021 mora pjesë në një dërgim zyrtar të antarëve të gardës që shkuan në Kuwait për të ndihmuar në sigurinë atje. Dhe ajo zbarkimi ishte se kishte edhe 5 ushtarë kosovarë dhe më pak se 25 vjetë pas marjes mbrojtjes nga NATO-ja, Kosova po i kontribuan sigurisë së saj. Qfar dëshmije e jashtëzakonshme për forcën dhe trajektorën e shtetit tuaj. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian do të diskutojnë sot për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë pas rritjes së tensioneve në veri të Kosovës. Këtë ka konfirmuar shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell, i cili tha se diskutimi për Kosovën do të jetë pika e tretë me radhë. Nuk priten konkluziona apo vendime formale përveç diskutimit të masave që mund t'i marrë bloku evropian për t'i bindur palet që të marrin hapa të menjëhershëm për uljen e tensioneve. Ndërka që Ministrja e Punëve të Jashtme dhe Evropiane e Slovenisë Tanja Fajon tha se në takimin e ministrave të jashtëm të BE-s do të diskutohet situata shqetësuese në Ballkanin Perëndimor, derisa shtoi se shtensionimi mes Kosovës dhe Serbisë është shumë i nevojshëm.
General Majori Giovanni Pietro Barbano mori sot detyrën e shefit të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë. Ai pason diplomatin suedez ambasadorin Lars Gunnar Wigmark, i cili përfundoi detyrën me datën 25 qershor. Barbano tha se ndjen përgjegjësi të madhe teksa merr sot detyrën si shefi e ULEX-it, për të cilin tha se është një partner strategjik i Kosovës në fushën e sundimit të ligjit dhe të sigurisë. Kryetari i Komunës së Pejës, Gazimend Muhaxheri, e ka shpallur ditën e sot me ditëzije në Pejë në nderim të viktimave që humbën jetën të shturën si pasojë vërshimeve. Pas vendimit të gjitha angazhimet institucionale pezullohen, ndërsa flamujt vendosen në gjysë mështiz. Ndërkaq Forca e Sigurisë së Kosovës ka bërë të ditur se është duke zhvilluar operacion në ndihmë të qytetarëve në rajonin e Pejës pas vërshimeve nga të rreshurat e shiut. FSK përmes një postimi ka bërë të ditur se janë shkaktuar dëme në infrastruktur, rrug dhe rrym nga vërshimet atje, ndërsa ka shtuar se po japin kontributin duke ndihmuar familjet në Pejë për të kthyer në gjendje normale. Në anën tjetër, Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik kanë dalë me komunikat pas vërshimeve në Pejë. Sipas njoftimit, uji për pije atje është i sigurt dhe brenda standardeve të parapara. Ndërkaq, dy viktima që humbën jetën si pasojë vërshimeve të mëdha në Pejë do të varrosen më falni sot në varrezat e qytetit. Sipas njoftimit, funerali nis nga Gazalhania në orën 15:00. Në fshatin Madanaj të komunës së Gjakovës, mbrëm ka ndodhur vrasje e dy fisht. Policia Kosovës ka bërë të ditur se viktimat janë vëllezër. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:20 në fshatin Madanaj, ku viktimat janë çeluar me armë zjarri. Njëri ka vdekur në vendin e ngjarjes, kurse tjetri rrugës për në spital. Në njoftim, thuhet janë duke u ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore lidhur me rastin, ndërsa ende nuk dihen motivet e kësaj vrasjeje të dy fisht. Nga Prokuroria Themelore e Gjakovës thonë se i dyshuari gjendet në ndalim policor prej 48 orësh dhe i njëjti është në mbikëqyrje të policisë në spitalin rajonal në Gjakovë, ndërsa informon se brenda afatit ligjor ndaj të dyshuarit do të kërkohet caktimi masës së paraburgimit. Policia Kosovës përmes Drejtorisë për Bashkëpunim Ndërkombëtar në fushën e zbatimit të ligjit ka realizuar një operacion në Istok dhe Malishev, ku janë arrestuar dy meshkuj kosovar. Për dy personat e dyshuar ka pasur urdhër arrest ndërkombëtar të lëshuar nga autoritetet italiane. Ndërkaq, me urdhër të prokurorit, atyre u është caktuar masa e ndalimit për 48 orë. Të ndëruar shikues, i rikthehemi edhe njëherë informacioneve të fundit dhe pikës kufitare në Emerdar, ku pritet në çdo moment realisht që policët e kidnapuar dy javë më parë të arrijnë tashmë në pikën kufitare në Emerdar. Atje kemi ekipin tonë dhe kolegun Fazli Veliu, me cilin tani do të lidhemi drejt për drejt, siç po e shihni të ndëruar shikues. Fazli, përshëndetje. Nëse më dëgjon, lutem na thuaj cilat janë informacionet e fundit që i ke nga atje. A pritet të arrijnë në çdo moment policët tashmë të liruar? Po, djallëza, jemi në kufirin Kosovë-Serbi, këtu në Merdar, ku për çdo moment pritet të vinë policët e kidnapuar javë më parë, ndërkohë që janë, sipas informacionit të fundit, janë shumë afër së pikës kufitare këtu në Merdar, dhe ne po presim që çdo moment të vinë policët në vendindjen e tyre pra në Kosovë. Ndërkohë që shohim prapa meje, ndoshta shihni se ka edhe automjetet policisë së Kosovës, të cilët kanë ardhur këtu dhe janë duke pritur që të marrin policët dhe tashmë të liruar të Republikës Kosovës. Të kujtojnë se Refat Zeka, Beqir Sefa dhe Mustaf Shemi janë policët të cilët ishin kidnapuar ja më parë në teritorin e Kosovës, pra në mbretësit të teritorit të Kosovës, dhe tashmë një gjykat në Kralev në orën 9:35 minuta ditës e sotme dha verdiktin se ata duhet të lirohen
dhe tashmë ata janë liruar dhe ne jemi këtu dhe do të sillim për shikuesit tanë në momentin e hyrjes së tyre në territorin e Republikës së Kosovës. Në fakt jemi dikun rreth 40-50 metra larg vijës kufitare para pikës ku është kontrolli të autoritetet serbe dhe të Kosovës, sepse mediat nuk po lejohen të afrohen nga të kufirit, afër kufirit, pra tek pika e kontrolit. Pra ne bazë të asaj që shohim se ka disa lëvizje të policisë së Kosovës, të cilat në fakt veç që po bëhen gati për të pritur policët dhe për t'i marrë dhe për t'i dërguar pra në për shtëpitë e tyre. Nuk e di nëse do të kemi ndonjë deklaratë, nuk kemi asnjë informacion se do të vihet dikush nga Ministria Punëve të Brendshme ose Ministria Punëve të Jashtme, ende asnjë informacion, pra po presim që policët të hynë në Republikën e Kosovës. Në më herët pata një telefonat, një biset me Fatmir Haxhollin nga Ministria Punëve të Jashtme, i cili ka deklaruar se janë shumë afër kufirit dhe për pak pritet që të vinë në Kosovë, pra të mërinë në Merdar. Pra i lëmë edhe pamjet, ndërkohë që ne sapo të kemi të konfirmuar mbritjen e tyre, ne do t'ju informojmë, do t'ju japim lajmin e madh, lajmin e shumë pritur për gjithë qytetarët e Kosovës, për policët që të mbrinë në Kosovë. Gjatza? Po, Fazli, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Gjithsesi do të jemi këtu në studio e do të mund të lidhemi përsëri në momentin që policët e liruar të arrijnë në pikën kufitare në Vërdare, kësaj të mbrinë edhe në territorin e Kosovës e t'i takojnë sigurisht edhe familjet e tyre. Besoj dhe shpresoj që do të kesh mundësi të paktën t'i takosh në mënyrë që të kuptojmë se si realisht është gjendja e tyre sot pas lirimit të tyre. Pasi do të jemi bashkë përsëri. Faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Nderuar shikues, do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera sapo që ata policët tashmë të liruar të arrijnë, ne do të jemi përsëri në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Fazli Veliu. Personat panjohur kanë plaçkitur gjatë natës Agjencinë e Regjistrimit Civil Degën në Podujev. Canki plaçkitjes ka qenë kasaforta e PTK-s, të cilën hajnat në pamundësi të hapjes e kanë marrë me vete. Kjo është hera e dytë brenda një viti që plaçkitet ky institucion. Policia Kosovës ka dalë në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet, por deri më tani nuk ka të dyshuar. Si pasojë demolimit të zyrave të agjencisë, puna në këtë institucion nuk ka nisur sot. Prandaj qytetarët e Podujevës shërbimet janë detyruar të kryejnë në Prishtinë. Ministri Rus i Mbrojtjes ka vizituar forcat ushtarake në luftë ndaj Ukrainës. Kjo ishte vizita e parë publike që nga rebelimi i grupit mercenar Wagner. Moska në fundjavë u përballë me një sfidë dhe kryengritje të paprecedent në kohë lufte. Rebelimi i grupit mercenar Wagner pothuajse çoi në atë që presidenti Rus Vladimir Putin e quajti thik pas shpine. Mirë po kryengritja që është shkurtër pasi që kreu i Wagner Yevgeni Prigozhin pranoi të tërhiqej. Ministri Rus i Mbrojtjes Sergei Shoigu në vizitën e parë publike pas ngjarjes shokuese doli në inspektim të trupave ushtarake të cilat luftojnë në Ukrainë. Ishte ky mesazh i cili theksoi fokusin dhe përkushtimin special ushtarak të forcave ruse në luftë ndaj Ukrainës, që nga rebelimi i grupit mercenar Wagner. Të nderuar shikues, me këtë informacion nga bota, ne kemi ardhur këtu në përfundim të këtij edicioni të lajmeve, por vetëm t'ju bëjmë dije që sapo të policët tashmë të liruar të arrijnë në pikën kufitare në Merdar apo në territorin e Kosovës, ne do të ju mbajmë të informuar për çdo detaj. Faleminderit gjithsesi për vëmendje, miru pafshim.